Dikur një mik fizikant kishte mbledhur një sër informacionesh mjaft interesante se si duke studiuar vetëm trupin e vet, njeriu hap një rrugë të madhe drejt besimit. Më lejoni ta ndaj këtë studim sot me ju. Faktikisht për dikë që mendon për botën rreth e qarkëti, ka një pafundësi argumentash që dëshmojnë krijuesin. Mendimtarët e hershëm me të drejtë kanë shkruar se kush njeh vetveten, njeh krijuesin. Prandaj pa u hallakatur shumë rreth rrotull, të vështrojmë përciptazi trupin ton. Allahu e ka bërë trupin e njeriu si një indeks të gjithë elementeve që gjenden në rruzullin toksor, dhe ndoshta indeks të gjithë universit. Shikoni, një njeri me trup mesatar përmban aq yndyrë sa për të prodhuar 7 sapun, sheqer sa për të mbushur një kavanoz mesatar, karbon sa për të prodhuar 9000 lapsa, fosfor sa për të prodhuar 2200 fije shkrepse, hekur sa për të bërë një gosh 2.5 cm, përmban një lugë qufur dhe afërsisht 30 gram metale të tjera. Nga një përbërje shumë e thjeshtë, me sasi shumë të pakta lëndësh, është ndërtuar dhe funksionon në harmoni të mrekullueshme një organizëm i tërë. Ky është një argument i fortë që të bën të pranosh pa hezitim dhe për ulje krijuesin dhe madhështinë e tij. Në të vërtetë, a nuk e lavdrojmë dhe pranojmë zotësinë e kuzhinierit kur ai me pak asortimente gatuan një ushqim të shijshëm? A nuk habitemi me aftësinë inteligjente të inxhinierëve që televizorin, makinën llogaritëse apo kompjuterin me llamba i transformuan në objekte shumë të vegjël si në ora, telefona, celularë të tjerë, që kërkojnë shumë pak materiale? Pa dyshim që po, atëherë ngjashëm me këto, duhet të besojmë dhe lavdrojmë Allahun kryues, formë dhënës, udhëzues, i cili të kryoj, të përsosi dhe të drejtoj, të formësoj në formën që a i dëshiroj, si kurse e thot Kurani pra, që me diçka të pavler e bëri njeriun këtë makinë mishi e kockash një kryes të mahnitshme. Vërtet, ne e kryuam njeriun në formën më të bukur, dekreton sërish Kurani. Shkenca që mësojmë në shkollë pikërisht këtë pohon. Mjaft ta lexojmë drejt atë. Organizmi ynë përbëhet nga 10 në fuqi të 16 qeliza, një numër gjigant pra. Trupi ynë përmban rreth 6.3 oktilion atome, marra mendës. Në gjithë universin parashikohet të ketë 100 oktilion yje, dhe mes atomeve që përbëjnë trupin ton, ka hapësira në raportin 6 me hapësirën mes yjeve marrë në shkallë zmadhimi. Vetëm truri, që përbën 2% të peshës përgjithshme të trupit, ka 12 miliard qeliza nervore. Nëse këto do të renditeshin njëra pas tjetrës, do të krijojë një varkë që do të arrinte deri në hënë. Gjithashtu sasia e informacionit të mbartur në qelizë ja kalon fondit të informacionit të kompjuterëve më të mirë të prodhuar ndonjëherë. Cili është vëllimi i këtij informacioni? Dihet që informacioni gjenetik i qelizës është shifruar në renditjen e bazave të ADN-s. Gjatësia e përgjithshme e të gjithë molekulave të ADN-s që gjendet në 46 kromozomën e të qelizës arrin pothuaj 2 metra. Në qoftë se këtu do të ishin koduar jo aminoacidet, por shkronjat e alfabetit, atëherë ADN-ja e një qelize të vetme do të mjaftonte për të koduar rreth 1000 vëllime të plota. Në qoftë se të gjitha ADN-t që ndodhen në organizmin e njerëzit do të mbështilleshin dhe të lidheshin pas njëri tjetrit, ato do të formonin një varkë të gjatë që do të përshkruante të gjithë sistemin diellor. Vetë qelizat e gjakut në trupin ton janë rreth 22.3 trilion. Shumë më tepër se gjithë numri i pemëve në komplet rruzullin toksor, që janë afërsisht 3 trilion ato. Këtu nuk ka kurse si rastësi. Me urdhrin e Allahut, të gjithë fuqishmit, asgjëja bëhet diçka. E thjeshta fiton përsosmëri. Ai është njohës i të fshehtës dhe i të dukshmes, i gjithë fuqishmi, mëshirëbërësi. Ai që përsosi krijimin e çdo sendi, e krijimin e njeriu të filloi nga balta. Pastaj bëri që pasardhësit e tij të rrjedhin prej një pike ujë të dobët. Mandej ai e formson atë në barkun e nënës dhe nga ana e vet i jep shpirt atij dhe ai është që juve ju pajis edhe me dëgjim, me të parit e me zemër. E sa pak është ajo që falënderoni, na tërheq vëmendjen Kur'anit sërish. Njeriu me gjithë kompleksitetin e vet, me zemër, mëlçinë, mushkëritë, sistemin nervor, muskujt e tjerë, e fillon jetën e tij nga një qelizë e vetme, qeliza veze e planuar. Por si ndodh që nga një qelizë e vetme të lindë struktura e secilit organ, të zhvillohen organet funksionale të ndërtuara nga shumë qeliza për të formuar organizmin? Embriologët akoma vazhdojnë të kërkojnë përgjigje për këtë. Ata thjesht konstatojnë këtë fakt. Fati i qelizës përcaktohet në etapën e hershme të jetës embrionale. Pas pak përcaktimit të rolit të ardhshëm të qelizës, kjo qelizë apo pasardhësit e saj fillojnë të përgatiten për kryerjen e funksioneve të tyre. Çdo qelizë sintetizon proteinat që duhet për kryerjen e detyrës, rriten, ndahen dhe grupohen për të formuar përfundimisht organin. Embriologët kanë konstatuar se ky proces kryhet me një përpikmëri të pabesueshme. Dhe më tej, në trupin e njerëzit çdo minutë vdesin 300 milion qeliza. Nëse organizmi nuk do t'i zvendçonte në mënyrë të vazhdueshme këto, të gjithë qelizat e trupit do të vdisin për 230 ditë.
Përballë këtyre argumenteve, çdo inxhinier duhet të dorëzohet dhe të pranojë që roboti hekur, që ai me shumë përpjekje ka mundur ta prodhojë, është si grimcë rërës në shkretëtirës kundrejt njerëzit. Kemi parë në ekspozita ku promovohen shpikjet e njerëzve inteligjent. Ndërto kemi parë robot që përmes telekomandave vallëzojnë apo bën edhe ushtrime gjimnastikore. Por ata nuk mund të rriten vetvetiu. Ata ndryshken për të mos nëse nuk u bën shërbimet e duhura. Ne, qenit njerëzore spektator, habitemi dhe shprehemi me fjalë më të mira dhe lëvdate ndaj inxhinierëve shpikës që kanë bërë ato. Çfarë paradoksi në të menduar apo jo? Ne çdo ças, çdo minutë, çdo orë e çdo ditë jetojmë me veten tonë. Jemi gatuar nga një qelizë e vetme. Rritemi, rinohemi, e plakemi, ndryshojmë, shëndoshemi apo dobësohemi dhe nuk mahnitemi me robotin njerëz që ka mbi 60% ujë. E mëtej, nuk e lavdërojmë dhe të shprehim mirënjohjen për krijuesin e gjithë lavdishëm. Ky është një dallim cilësor që inxhinierët nuk mund ta kalojnë kurrësi. Atyre e së bashku me ta secili prej nesh, sumbetet gjë tjetër veç se të pohojnë bindjen ndaj Allahut të vetmit që jep jetë. Sa qartë dhe bukur e shpreh para rreth 1400 vjetësh Zoti në Kur'an këtë cilësi. Ai është që ju krijoi ju prej dheu, pastaj prej një pike uji, pastaj prej gjakut të ngjizur, mandej ju bën të lindeni si foshnjë e më pas të arrini pjekurinë e pastaj të plakeni. Mendoni pra, e lexojeni botën me emrin e Zotit që krijoi gjithçka. Çdo gjë do të duket më e bukur.